Kanë mbetur edhe tydit, sa i përket për shpëndarës kuvendit, kanë mbetur edhe tydit, realisht, hapëra e dritarja kushtetusi le themi, që kuvendit, që vendit tonë t'i mundësohet që zjetë të mbanë me 30 qëshora për 7 korej. Pa dyshim që këtë dy ditë të ashme do t'japim një epilog kësaj qështje dhe do t'presim deri në momentin e fundit dhe do t'i vazhdojmë konsultime dhe thirrjet tona deri në momentin e fundit që vendin, pra të shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Pas edhe këtë dy ditë, pra nuk kemi një dakordim që pra nëse largo ditën e ajt, në 30 maj, shpërëndohet kuvendi, atër normalisht që kjo opcion tashme bjen dhe qeveria do t'a përfundoj mandatin dhe pashtu dhe kuvendit dhe ta përfundoj mandatin e vetë. Kushtetues të regullt dhe zgjedhje do t'i kemi në periudhën mes 20 janarit dhe 20 shkurtit të vitit dashur.